I ulur pikërisht në këtë karrike, Olsian Çela, kandidat për prokurori i përgjithshëm me mandat kushtetues, u përball me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit në kuadër të procesit të vettingut. Trupa gjykuese tha se hetimi për subjektin e rivlerësimit ka përfunduar në të trija kriteret: pasuri, figurë morale dhe aftësi profesionale. Në të trija kriteret, prokurori i krimeve të rënda ka rezultuar pa probleme. Raportin e komisionit thuhej se magistrati zotroi një apartament në zonën e Don Boskos, një sipërfaqe toke në Levan të Fierit dhe një automjet, pasuri këto që rrjedhin nga burime financiare të ligjshme. Trupa gjykuese tha se deklarimet e subjektit përputhen me dokumentacionin apo përgjigjet e administruar nga institucione shtetërore. Miqtë, për çdo paqartësi të antarëve të trupës dhe në funksion të transparencës publike, sikur se deklaroi prokurori Çela, dha shpjegime të detajuara edhe në seancë dëgjimore publike. Sa i përket figurës morale, ish drejtuesi i prokurorisë për krimet e rënda rezultoi gjithashtu i pastër. Në raportin e drejtorisë së sigurimit të informacionit të klasifikuar, konfirmohen se nuk ekziston asnjë dyshim që Olsian Çela të ketë njohje apo lidhje me personazhe të krimit të organizuar, e përrjedhoi, ai konsiderohej i përshtatshëm për vijimin e detyrës. Magistrati u vlerësua pozitivisht edhe në shtyllën e aftësive profesionale. Në raportin që Këshilli i Lartë i Prokurorisë i kishte përcjell komisionit, thuhej se subjekti ka aftësi të mira profesionale, drejtuese dhe menaxheriale. Pavarësisht vlerësimeve, prokurori nuk ju shpëtoi pyetjeve të shumta të antarëve të trupës lidhur me një çështje të hetuar 12 vite më parë nga ana e tij, ndaj disa personave të dyshuar për vepra penale të kalimit të paligjshëm të kufirit. Olsian Çela dha shpjegime shtërruese për rastin. Në fund, pasi vlerësoi hetimin e realizuar nga trupa, prokurori kërkoi konfirmimin e detyrë. Vendimi për të pritet të shpallet më 23 korrik. Olsian Çela është kandidati më i fortë në garën për postin e rëndësishëm përballë kryeprokurores së përkohshme Arta Marku. Krahas tyre, dy pretendentët e tjerë për karriken e kryeprokurorit janë Fationa Memçaj dhe avokati Lurzi Mallushaj.